Qendra Kulturore e Fëmijëve Kujtim Alia qeli sezonin e ri të aktiviteteve të saj me organizimin e garës me bicikleta 100 metër, një aktivitet i kthyer në traditë prej shumë vitesh. Fëmijët pjesëmarrës të kopshteve publike dhe jo publike të Shkodrës pushtuan pistën e tartanit në stadiumin Loro Boriçi, ndërsa shoqëroheshin nga prindërit dhe gjyshërit e tyre. Tashmë është bërë traditë e bukur, si një nga aktivitetet që zhvillon Qendra Kulturore e Fëmijëve është edhe gara me bicikleta me kopshtet. Ku marrin pjesë gjithë kopshtet e bashkisë Shkodër, publike dhe jo publike. Pjesëmarrja është nga 4 dje me 4 vajza, por nuk kena na luqi në ardhë dhe fëmijë me tepër. Ambienti ku zhvillohet është stadiumi, pista është shumë në kushte optimale dhe të mira. Këtu vinë shumë fëmijë, por vinë edhe shumë prind gjyshër e gjysha që i shoqënojnë. Por aktiviteti ka shumë rivalitet, ka shumë pjesëmarrje dhe fëmijët mesin gjithmonë të knaqen. Fëmijët duhet të prirë në mënyrë të vazhdueshme drejt aktivitetit fizik dhe një aktivitet i tillë shërben si promotori i këtij qëllimi. Ne ecim me parimin që fëmijët duhet me lujt sa më shumë. Puna e fëmijëve është loja, shpesh e përsëris dhe e thënë, sepse fëmijët duke luajtur zhvillohen, aktivizohen, socializohen, marrin pjesë dhe shoqënohen me njëri tjetrin. Gara vetë bicikletave i bën ata që me pas ambicien, nxitje, më marr me sport. Sezoni i ri i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Kujtim Alia ka në program edhe aktivitete të tjera të larmishme për fëmijët pjesëmarrës të saj.